Hej på Genéa Gilves och till din kanal Döjna med oss. Jag har faktiskt kjesht në kanalin e Sara Karaj dhe sigurisht në ekranin e Top Channel. Sot më ndëvat bëj një gjë krejtësisht në dryshe. Edhe të vi të shoh se si realisht një blogere punon për të bërë ato videot e rrezikshme që ju i klikoni her pas herë në rrjetet sociale, kryesisht në YouTube. Kryesisht në kanalin e Sara Karaj. Nuk e di domethënë, mirë që blogerat nuk quhen në kështu reklam, se... Po, nuk shuan, që të bëjmë. Keni shpëtuar, keni shpëtuar deri tani. Gjithsesi ne sot bëjmë një gjë që ram dakord të dyja. Po. Ash më tepër kur pash videon se ishte make-up shumë i lehtë. Dhe do të rikrijojmë make-upin e Kylie Jenner në mënyrën se si Kylie Jenner e bën. Si kjo është e rrezikshme. Duhet të theksojmë që rikrijimi i lukeve nuk do të thotë që ti do të bëhesh eksaktësisht si ai personi, sepse individët ndryshëm kanë tipare të ndryshme dhe thjesht do të marrësh pak forma si moj Dojna. Më erdhi momenti. Hi guys. This is my YouTube channel. Don't forget to subscribe. Po, dhe pikërisht ne sot do të rikryem hap pas hapi të njëjtat gjëra që bën edhe Kylie Jenner e ka bërë për Vogue, më duket. Po, e ka bërë për Vogue. Vogue ka krijuar në kanalin e tij të YouTube-it një sekuencë ku të famshmit tregojnë ose pjesën e rutinës së fytyrës, të lëkurës, ose pastaj pjesën e make-up-it se si e krijojnë. Edhe Kylie na ka treguar disa nga sekretet e saj, të shikojmë a janë të vërteta. A realizojnë vërtet ashtu apo kishte prapa skena që e ka prekur pak Arieli ose këto make-up artist? Nuk e di sa bukur që ke falë, dhe ke falë njësë si kur këtë pun të bësh tënde në gjithë ditë, praktikisht. Po, unë them kur t'isha youtuber. Sigur t'isha youtuber. Unë them që t'japim play videos, ndërko njerëzit e ndjekin me sekuenca nga ekrani për të parë me eksaktësi se çdo të bëjmë në të njëjtën kohë sigurisht me Kylie. Tu kemi dhe faset e furçave. Sërgjisht janë gjitha të furqat? Jo, janë edhe dhe tjera nga në dhe dhe sa leka fërsisht janë këtu? A, nuk e di. Dojna, kemi dhe në muhabitin e lekve të emisioni radios. Ok, mirë, po ja, play! Hey guys, it's Kylie, for anyone who doesn't know. Hey guys, it's Kylie. Për gjitha ta që nuk e din. Mëse e këmëren. Sërësisht, du më thënë gjithë vloggers, apo youtubers, apo ku dihon së qfarë, gjitha ta njërës që mëren me video dhe të regojnë pjesë dhe qofte jetës tyra apo dhe make-upin, ka një lojë prezentime shumë tipik. Po, unë e kam për shumë duke u lëritur, zakonisht. Në të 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 Kështu që dhe ne do të anisim me vetullat tona. Edhe ti do të anisim me vetullat tona, sepse unë kam vendosur microblading, kam kryuar fije imituese. A, ti kem me fije këto, janë fantastike. Një sekund, tani kjo i bëri kështu. I bëri kështu. Po, i kreu fillimisht. Ok, i kreu. Arruaj që duhet që ko është tion. Po pra, ja i kreu. E që në zoti madhë, më dhe nuk e di se si janë këto vlogeret. Komplet egoiste, narciziste. Po, se vëtëm ti e më duke. Tani kemi këtë pjesën e bardhë që quhet concealer. Krem pudër, një qik rinel dhe dhe një shpia. Okej. Se këto më duken shumë për ti me të te për ta. Unë e bëra si një vizit idiote këto, kjo nuk është normale pësaj. Unë e bërë para të jetë. Okej, tekstuam. Vetullat tona. Vazhdojmë. Se bërë një këshu zararë këtu. Vazhdojmë dhe ndjekim hap pas hapë se qëfar bënë Kylie Jenner për qëmë Kylie Jenner. I conceal right underneath to shape the brow and then I apply it all over my lid as like a base. Rambu? Dhe përhapin tani concealerin në të gjithë papakën të syrin. Po pse? Që të fshehim këto damaret e egzageruar ose pigmentimin e tepër të kësyri në mënyrë që të gjithë tonet e syve që do të vendosim sipër të kenë ngjyrën e tyre, jo të ndikohen me ngjyrën e lëkurës. Po lesi kajtë të. Po pra. Po Sara, nuk është normali kështë e bura. Okej. E di që kur që duhet ndryshuar njërë në 6 muaj? Jo, unë di vetëm që duhet t'i laj.
Unë barova para teje, unë barova para Sarës. Se unë jam pak më shumë perfekcioniste. E ku duket nga ekranit, thua ti e kupton atë që ti e ke bërë mirë sa unë? Mund të shikoni në kanalin tim. Jo, sot më jo. E shikoni në Top Channel, pastaj bëni çdo doni në kanalet e tjera. Përhapa, shumë mirë përhapa. Po unë qënë kam duke ti pëse se kam bërë përpara të punë. Kjo zona këtë? Po, të këtë zona e kockës, po ta ndjerë dhe më shumë e pa. Ndjerë në pas të mundëri. Po. Vetëm mos bëni kështu cirë. Now I'm gonna go in with this darker brown. Kind of gives me more of like a cut crease. Like right in the center. Tani, theksojmë prap të pjesën këtu të syrit. Po, me një ngjyrë pak më të errët. Po, mund të marr këtë kafe në ngjyrë pulle. Edhe unë po marr këtë ngjyrë pulle këtu. Po marr këtu. Dhe praktikisht këtu duhet ta vendosësh. Duhet ta vendosësh shumë pak më poshtë se sa ngjyra e fundit. Ti dashur apo bëre? Kush e bëre? Ti dish. Po. Do thot për shembull, ja, shikoj sa bukur e ke bërë këtë ngjyrë tranzicionit. Jo, e bërë në tërësi. Avash. Edhe vendosi me duar sa shumë e bën dhe Kylie. Po, sepse edhe pigmentimi është shumë i madh kur vendos këtë ngjyrë me shkëlqim në duar. Ja, ndesh e bëra me blu. Next Kështë pati pasyrë, mirë do ishte, tha. Unë t'kisha pasyrë një pasyrë. Ta bete zonë për syve? Zonë për syve do mendoset me concealer, nuk ka nevojë të mendoset. Po nga halli kur s'ke concealer, ja fut gjithës. Okej, tani do kalim tek hapi tjetër që kam përshtypjen në shkencë. Shi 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 para shikon nga Kylie. Jepi. Ky është procesi që unë kam më shumë qef në gjithë. Do duke në tani si kur jemi të zhjuar pas në gjumë të të seshë. Ok, da një jemi mbaruar, të kalim të hapi tjetër kajt. Tani, bronzerin zakonisht unë zgjedh me tone të ftohta edhe të ngrohta pash, siç është kjo. Sepse dua ta përdor edhe si kontur edhe si bronzer. Tani ka ikur moda konturit, që shë. A, du më vërmë isha gati të bëja këtë gjën. Jo, edhe atë mund ta bësh me bronzer, jo me kontur, se duket më natyrale. Po që po bënë moj? A du t'a bënë? Sara, të gjithëm ti e profesionistë në këto gjëra. Ki para sysh e ti nuk mund më bësh me hile se të qofë njerëzit nga televizori. Ja, i përndoj me këtë dishtin. Që? Pinky promises. Ok, gati. Një, dy, tre. Sara të gjithë buzën? Apo vetëm të fistonin si që bënin atërë në vjetën? O, zë në duke se e bërë nga një. Ok, kalin. Jo, mëse që për shumë. Ua, nuk e di, i di këto buzë për mëndë është i di këto buzë. Nuk ka bërsh vetëm në gjynësme në syrit, nuk ka në beta qërë në vëllë të nejmë. Vëllë se si. E përpo. I like to use a small brush when I highlight, because I just like it to be like precise. Little on the tip. Kë? Shpak pista një, së se. Sëpse dikush të preku me duar të vetë atë pista me... Dy kusë të tjera. Ah, kjo është kuç highlighted. Kjo është shumë. Dhe do marrë në highlighted që është super... Jo, këtë tjetër.
A, do më thënë, unë kam përshtime nga njëse meshkujt e janë shumë të knashur nga... Këtë vlogë që po bëjmë. T'javë në në gjikë shumë, apo është gabim? Në vëndë të maja, vëndë s'ka. Ma më veqen. Tani, jo, hapi i fundit fare, i fare fundit. Është të vendosim të gjithë këtë make-upin, dhe për këtë duhet nga falendere meshkujt, do vendosim të gjithë të make-upin në vënd, me një fiksues. Që ku të përqapoj... Që ke normon të puth është të dashurën t'i pasë? Jo, nuk të puth dashurën, nisë të martohet. Kur të martohet? O, jam e mobi. Më dukoj që jam brava, duke mbjetuar. Nëse nuk kemi këto produktet e shtrenjta, me çfarë mund ta bëj oksimin? Kjo gjithsesi ka edhe firma të lira që e bëjnë këtë gjë. Kështu që mund ta bëni edhe me një produkt të lirë, të fiksues. Nuk është se mund të marrë kështu ujë të rëndafili dhe thjesht të bëj nuk fikson. Jo, jo, jo. Kam bërë prandaj ta thash. Mendova mos bëra gjeti edhe ishte që zgjuar. Edhe para make-upi duhet të them që kishim vendosur hidratantin, e kishim larë fytyrën. Nëse nuk i bëni këto hapat, make-upi nuk do ju rimirë. Dhe nuk do bëni si Kylie Jenner mbi gjitha. Sara, shumë faleminderit që ishe sot me mua, ose si do të thonë, duhet thuash ti faleminderit që ishe me mua. Po, faleminderit ona që ishe me mua në emisionin tim. Se ishte shumë lezetshëm do. Unë shpresoj që këtë video t'i ketë pëlqyer dhe t'i ketë ndihmuar. Ndaj bëni like dhe subscribe diku këtu. Si bëhet ai? Tani nuk orientojmë dot në dy veta. Ja vazhdon kot fare. Ju përshapoj fort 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 unë sot me Sara Karaj. Patim.